Përshëndetimi që të dashur mirë se vini në këtë hapsir aktualiteti ku nështë qarojmë disa lajme të zgjeruar atë cilat lidhen me situatën në Serbi, në Kosovë, por edhe më gjërë në rajon. Të të ndalemi fillimisht tek një analiz nga majtisti i modës së vjetër. Maliqi. teksa shumë përëndimor dhe vëzhgues të pavarur të situatës mes Kosovës dhe Serbis, flasin për ashpërsin e qeverisë Albin Kurtit dhe si pas Beogradit zyrtar me lëvizje që praktikisht i dedurojnë Serbët në Kosovë të largohen nga shtëpit e tyre. Analisti Shkëllzen Maliqi ka thënë se Kure Ministri Kurti është një rast i veçantë. Gjatë intervistës të ti për media në opozitare serbe Danas, shkrintari dhe publicisi një uru shpre. Albin Kurti ishë një populist i që erdi në pushtet fal demagogjis për duar dhe qëli me gjoja të pastra, por edhe sepse qeverit e më parshme në Kosovë ishin të raskapitura dhe gjithë dhe më shumë të papëlqyeshme. A i është një majtist i modës vjetër, por me karakteristrikate e tribunit populori cili investoj shumë në edukimin e të rinjve aktivist në luft kunder neoimperialistve që përdorën ndërhyrjet në vitin 1999 për të kryuar modelin e një shtetit të varur në Kosovë në, në kontrolin e kompanive shumë kompshe që kura i themeloj lëvizjen vetë vendosje, kurti besonte se populli Kosovës fillimisht kishtet të drejten e vetë vendosjes dhe sovranitetit, duke nga truar modelet teorike me proceset reale, se si shkohet realisht deri të një shtetë sovran. Motoja ati ishte pavarësia tani dhe me njerë. A gjithashtu ishte për bashkimin e Kosovës me Shqiprin, pra nda i dhe sot po mundohet të parap lëvizjet e ti në Shqipri, ku nuk pati sukses, si dhe në Macedonin e Veriut dhe ku ku jetojnë Shqiptarët. Albin Kurti ka një mosbesim të thellë ndaj ShBA-s, edhe pse ndonjëherë në, në mënyrë retorike pranon se Kosova është e varur nga Amerika dhe NATO, por gjithmonë përpiqet të paraqitet si përfaqësues i vullnetit sovran të popullit të tij, i cili nuk e përkul shpinën përpara presioneve të Amerikës dhe vasalëve të saj europian. Imazhi që Kurti krijon vazhdimisht është të prezantohet si një politikan ndryshe dhe shumë më i maz se sa ishte Hashim Thaçi, sepse që nga Rambouilleta dhe Matej tha që gjithmon një nështrua presioneve të përndimit, firmosi atë që e urdhëruan, privatizoj dhe mundsoj plaçkitje në pronës shtetërore të Kosovës, gjë për të cilën kurti t'i premtoj se do t'a të zonde kur të vinde në pushtet. Në përpjeket e vazhduashme për të paracitur dialogun me Serbin si dialog mes të pabarabart dhe a i gjithmon gjenë mënyra për të penguar procesin, qof duke unë bështetur në propozimet e bëhes dhe Amerikës ose në teren bitë gjitha në raport me Serbët e Kosovës, ndërmer masa sovrane si pas marveshjes së nënshkruar para ti në procesin e dialogut nga Hashim Thaci apo Isa Mustafa si Kryeministra, si për shumë marveshja për dokumentet personale apo tani për dinarin duke Anashkaluar konsultimet me partnerët strategjik të Kosovës. Zhgënjimin e serbëve të Kosovës, të cilët gjatë gjithë janë mashtruar nga autoritetet e Beogradit se të paktën në veriun, nëse jo e gjithë Kosova, do të mbetet pjesë e Serbisë, Albin Kurti po e përdor këtë për të turpëruar të Beogradin dhe Vučićin personalisht. Duke u dëshmuar amerikanëve dhe të tjerëve, kush është dhe çfarë përfaqëson presidenti serb, se sa ai është sateliti i Putinit, sikur perëndimi nuk e di këtë fakt. Ai e akuzoi publikisht sekretarin amerikan Blinken se naiv dhe nuk e kupton se kush është djali mirë dhe kush është djali keq në Ballkan. Kurti i bezdis tmerrsisht diplomatët perëndimor, teksa u mson demokracinë. Diplomatët amerikanë kohë fundit kanë deklaruar se nuk pajtohen fare me Albin Kurtin, po se besojnë te populli kosovar, teksa dhe kanë theksuar se bashkimi i komunave serbe, nëse Albin Kurti vazhdon ta pengojë, do të krijohet edhe pa të. Potencoj analisti një u shkëllëzen Malichi. Isha ambasadorja e Serbis në OSBE, Branka Latinovic, tha se vendimi i Komitetit Drejtues të Asambles Parlamentare të NATO-s për ngritjen e statusit të Kosovës në nivelin e antarit të asocuar, është një proces i qetë që lë të kuptohet se aleanca është e gachme të hapë dyërt për Kosovën. Latinovic theksoj se është ironie madhe që kjo pëndodhë pikërisht me rastin e 25 vjetorit të fillimit të bombardimeve të Jugoslavisë atërshme. Gjërësisht në Serbi dhe Maltezi dhe ky nuk është një mesaj as pak i këndshëm duke pasur parasysh atë që ndodhi dhe cila është arsyeja. Kjo përkon me atë që dëgjojmë nga deklaratat e zyrtarëve, përfshir polemikat e fundit mes ambasadorëve amerikanë në Prishtinë dhe Beograd, se kush është më afër NATO-s, se çfarë cilësie bashkëpunimi i po zhvillohet. Ky është një proces i heshtur që lë të kuptohet se alianca është e gatshme t'i hap derën Kosovës, sa më shumë që të jetë e mundur, dhe në këtë kontekst edhe formimin e ushtrisë, duke armatosur Kosovën me disa lloje armësh dhe që të gjitha janë në përputhje me atë që është përcaktuar nga plani i Bektisarit, theksoj Latinovic. Me gjitha të ajo kujtoj se gjërat që pondodhe në fush janë në një mënyra spak të këndshme për Serbin. Jo vetëm që nuk është e këndshme, por nuk është edhe e mirë nga pëkpamje e sigurisë. Nuk me ndoj se antarësimit do të ndodhë në një të ardhme të afert, po po apet një proces që mund të diversifikoj në mënyrë adekuate dhe të mundësoj një tjetër cilësi të pjesmarjes në alianz, sepse si që po shojmë, kjo në nënkupton rritjen e cilësi së pranisë të delegacioneve të parlamentarve të Kosovës në asamblen parlamentaret NATO-s, dhe në këtë mënyrë duke mundësuar që të ketë një nivel më të lartë dhe më të mirë të pjesmarjes në agendën e alianzës veri atlantike, potensoj ish ambasadorja serbe në OSBE. Kujtojmë se më herët për nën kuretarin e forumit për mardhënjet ndërkomtare Branka Latinovic vendimi i Spanjës për njojën e pasaportave të Kosovës nuk ishte befasi dhe tregonës se nuk duhet të lidhet me faktin se kjo lëvizje pësoj vetëm pak dit pas njoftimit nga ministri i ashtëm Britanik David Cameron se Londra do të ndimon të Prishtinën për të marrë njojët të reja. Ajo është prea të se duhet patur parasysh që zyrtarët spanjol ka qënë të qartë se kë akt nuk duhet lidhet me njojën e Kosovës dhe se kjo në asë një mënyrë nuk e vë në pikpyetje qëndrimin spanjol. Kur është fjale për politikën e Britanisë madhe, Latinovic theksoj se pas daljes nga bashkimi e Europian, aftësi e Londrës për të vepruar drejt për drejt për mes ati forumi është shzvogluar, por mund të aboj dhe për mes NATO-s, pas i përveç Kipros, të gjitha shtetet e tjerat bashkimit e Europian që nuk e kan njërë e Kosovën janë antare të aleancës. Si pas saj, deklerata e kamerën duhet të lidhet edhe me situatën e brendshme në Serbi e pjotur nëse pret arritjet presionit ndaj 5-6 Europiane, Spanjës, Greqis, Slovakis, Rumanis dhe Kipros për të ndryshuar një qëndrim ndaj Kosovës dhe nëse këto presione do të vinë nga Britani e madhe, e cila si pas disa interpretimeve synon të marë stafetën, kur betë fjalë për dialogun me Zbeogradit dhe Prishtinis nga bashkimi Europian dhe Shëbaja, duke qënë se kjë vit është zgjedhor për ta, nën kërjetarja e forumit për mardhenje ndërkomtare Latinovic, thasë është vlerësimi mirë dhe teze mirë. Shefi grupit parlamentar opozitar në kuvendin e Serbis ishtë generalis Draf Kopono tha se nëzirja në rrugë e antarve me uniforma civile të bias është piesë e fushatës së marketingut të presidentit Aleksandr Vucic. Kjo ka të bëjë me largimin e vëmendjes nga tema të tjera të rëndësishme. Njëra prej tyre është hyrja e Kosovës në Këshillin e Evropës dhe vazhdimi i kultit të individit që ai po ngre. Vučić e tregoj gjatë Covidit, kur nxori ushtrinë me pushk për të mbrojtur popullin nga virusi. Pastaj vlerësimi i tij, i cili ishte në rënje urit. Arsyeja e tretë është fushata elektorale për zgjedhjet lokale. Deklaroi Ponës duke theksuar se është tronditje për Serbinë që njerëz me uniforma të zeza ecin në rrugë duke mbajtur në duar shkopin të gjatë. Ai gjithashtu kujtoi se mbjellja e frikës është qëllimi kryesor i aksioneve terroriste. Ajo që kemi parë në shqititore dhe qëndra trektare në Beograd është mjeli e frikës, potensoj ponosh, i cili gjithashtu të regoj se gjatë mbajtje së një seance për sigurin komtare, e vetë me e gjë rëndësishme si ishte të përcilni në popull i den se seansa u zhvillua dhe se ishte e jash zakonshme. Pono gjithashtu ju referua edhe njoftimit a Aleksandr Vucic se Serbia do të largohet nga kshili Europos nëse Kosova bëhet antare. Hyrja e Kosovës në këshillin e Europës është pjesë e marveshje së Vucicit. A i negocioj që Kosova të hyrë në këshillin e Europës edhe në këmbim manastirit Deçanit të marrë një letër nga autoritetet e Kosovës se janë pronar të tokës që i ka takuar me shekuj. Mendoj se Vuci të të bëhet gjithë një e më pak i dobishëm për sponsorët e ti ndërkomtar, ashtu si Pino Qeti dhe Noriega të cilët pushuan se qëni të dobishëm për përëndimin. Problemi është të këndë i publikut vendas, kjo është diçka që meriton vëmëndje, prandaj është të rëndësishme që imajë mediatik të ndryshoj dhe opozita të flasë qartë dhe me një zë të lartë, në mënyrë që qytetarët të mos bombardohen me gënjeshtra gjdo dit ka theksuar ponish. Kujtojmë se më herët a i pati edhe një deklarat se Vucic e admiron Putin për shkakt të mënyrës e qeverisjes, si ponosh Aleksandr Vucic po përgatitet për lëvizjen përfundimtare në dorëzimin e Kosovës. I ashtu quajtur i fundi Vucicit në historiografin serbe do të marë emrin dhe vendin që i takon. Pas dështimit të planit terrorist në Bajnska, a ju detyrua të njeshet në një qoshe. Ka qmim për të atë atë nga i cep, sepse dikush do që të bëj të rektimet të. Dhe ajo është njoja Kosovës, në një mënyrë apo në një tjetër. Nga Vucic po kërkojt bashkëpunim urgent dhe bakushte përsa i përket Kosovës. Kjo mundësi e ardhë për përndimin nuk do të mbasë. Pastaj do të kërkohet kthimi i listës serbe në arkitekturën e qeverisë së Kurtit. Do të vazhdoj me obligimin e serbëve për të marrë pjesë në zgjedhjet e veriut pa mbajtur kusht asociacionin. Kusht ky që ka startuar, por problemi është se tani Albin Kurti po dëshiron ta poshtrojë edhe Matej Vučićin, duke e parë të futur deri në mes të Baltës, deklaroi lideri i partisë Serbia Center. U pa që ka një dalim të madhë mes propozimeve të të dyja palve dhe pas bisedimeve, u dakor dua se ka nevoj edhe për një takim të radhës. Kështu ka thënë krye negociatori i Kosovës Besnik Bislimi para gazetarve, pas takimit me krye negociatorin e Serbis Petar Petkoviç dhe emisarin special të Bashkimit Europian për dialogun Prishtin Beograd, Miroslav Lajçak në Bruxelles ku diskutua pikërish për qështje në dinarit. Ne kemi dy propozime, e dim se cili është fokus i se cili spal, por në këtë pik do të dëmton të më shumë procesin nëse ne do të paraqesim detajet e dy propozimeve. Po të bislimi duke shtuar se takimi radhës mes dy krye negociatorve mund të mbajt gjatë javës ardhshme. Takimet e kësaj të hëne ishin vazhdimi takimeve të javës së kaluar kur të dy apalët u pajtuan për të propozuar një zgjidje për qështjen e dinarit. Nga në tjetër, Drejtori i zyres për Kosovë në kjeverin serbe, Petar Petkoviç, tha se është i shqecuar për pozitën dhe të ardhme në popullit serbë në Kosovë, sepse si pas ti është e qartë se Prishtina zyrtare nuk ka vullnet politik për të arritur një zgjidhje. Petkoviç ka theksuar se Serbia do të vazhdoj të luftoj dhe në atomin e fundit të fuqisë së saj dhe se do të investoj të gjithë energjin dhe do të vi aqë herë sa duhet vetëm për të arritur një zgjidhje. Ne do të bëjmë gjithë shka që është në fuqin ton për të ruajtur pachen dhe popullin ton, të cilit po i shkenen të drejta dhe njëriut, deklaroj Petkovic duke theksuar se pala tjetër, do me thëmë Prishtina zyrtare, nuk dëshiron kompromis dhe se Albin Kurti do të vazhdoj të persekutoj popullin serb. A i thaj gjithashtu se përsa i përket bashkimit e Europian është një histori më vete, se unioni ose nuk ka ose nuk dëshiron një zgjidhje dhe se nuk ka një alternativ të tretë. Si do qoftë, ne jemi të përkushtuar për dialog dhe do të bëjmë gjithë shka për të arritur një zgjidhje me ekspertët tanë, të mundojmi dhe do të mundësojmë vazhdimin e punës së bankës u kursimeve postare në Kosovë dhe që njërzit të mundë marin lirë shumë pagat, pensionet dhe përfitimet sociale. Ky është thelbi propozimi tonë, në nënvizoi Petar Petkoviç. A i shpreu besimin se delegacioni serb ka vepruar me përgjejsh smërit të plot, duke kërkuar zgjidhje në kërkim të kompromisit, sepse kompromisit nuk është një fjale keqe për Serbin. Do të tani në Lajmin e fundit të zgjeruar, ku duket se Kosova dhe Serbia kanë përfunduar edhe një raund tjetër bizedime, është paritur një përparim për që është jene serb. Lidur me këtë, profesor një mardhënjeve ndrukomtare në verbytyqi, beson se do të gjendet një zgjidhje edhe pse palët për momentin që ndrojnë shumë largë njëra tjetër. Sa ju shprej i bindur se Serbia kërkon që në përmjet dinarit të shpalos një loj sobraniteti në Kosovë, por si pas ti, kjo nuk do të kaloj, nuk do të pranojt as nga faktorin ndrukomtarë. Takimi djeshëm përfundoj pa sukses, të dy palet ishin larg njëra tjetës në propozimet që paraciten. Mendoj dhe besoj se do të gjendet një zgjidje, edhe pse qëndrimet janë ende larg. Serbia e kërkon që të vazhdoj përdorimi dinarit, jo se me këtë mas ajo mund të pretendoj të reguloj jetën e serbet Kosovës, por pretendon të dëshmoj që Kosova nuk është ende një shteti pavarur, u shpre bëtyqi. Si pas ti emisari i bashkimit Europian, Miroslav Lajta ka bërë edhe vazhdon të bëjë një presion e sidomos në bi Kosovën me qëllim që kjo e fundit të lëshoj rrugë. Besoj se Kosova nuk do të pajtojt me asë një opcion që të sënon ligjin dhe rendin kushtetues. Disa hapat të ndërmjetë mund të pranohen me qëllim për të mos patur pasoja në jetën e qytetarve. Jam i bindur se qeveri o Kosovës nuk do të rriqet dhe kjo mostërheqje do të thot një hapë mëtej për të shtrish sovranitetin e Kosovës në të gjithë teritorin, veçanrish në katër komunat në veri, dhe kjo është një lajmë shumë i mirë, theksoj profesori Mardhënjeve ndorëkomtare e në verë bytyqi. Mishë të dashur kësa i hapësire me lajmët të ziruar a i ka ardhur fundi, unë ju i rëtakimin në radhës nesër dhe rater në rëtakofshim.